Kam dy fjalë edhe për miliarderin e nderuar George Soros. Nuk e kam dëgjuar me vëmendje Viktor Orbanin vitin 2000 në janar, kur unë po i flisja gjithë dashurinë për Sorosin, se me thënë drejtën atëherë na ndihmoi në kohën e opozitës, se edhe ai socialist është në pikpamje. Edhe më tha keni kujdes ta, se nuk është dashur demokrat, sa që duket, edhe shpesh komploton kundër demokracisë. Unë do t'i them zotit Soros, ju uroj jetë gjatë, ju uroj sukses edhe të birit që vjen shpesh Shqipëri dhe kur doje është qemi pritur edhe këtu, që t'ja them edhe nga afër, se shkon dhe Kosovë, shkon dhe Serbi, t'i gëzoj ato miliardët e veta, Shqipëria vërtet është i vend i vogël për masat e ti, vazhdoj të punoj të investoj në tregjet më dha, sepse Ilir Meta nuk është i racës së Gruevskit, dhe është presidenti Shqipërisë dhe i dalë për zotë Shqipërisë. Është i racës së politikanëve të tipit Avni Rustemi, edhe i ca shqiptarëve tjerë, si Mit Sokoli, si Vojo Kushe të tjerë.